Megjithëse është shumë pak kilometra nga qyteti i Buqizës, fshati Vajkal është ndër fshatrat më të lënë pas dore sa i përket shërbimeve apo investimeve nga anë e pushtetit vendor. Fshati në vetvete mbart një histori shekullore ku përmendet edhe në luftrat e Skënderbeut me turqit. Megjithatë, banorët thonë se historikisht në fshatin e tyre ka munguar investimet. Pëllum Dauti thotë se nuk mbahet mend sa kohë ka që në fshatin e tyre nuk ka ujvatitës, ndërsa para viteve 90 ata e kishin ku vaditnin si pas një grafiku të përcaktuar nga vetë fshati. Po ja, këtë vit, po të mos kishin rënë shirët, nuk do kishte fare, se ne s'kemi ujë të vaditje edhe të pishëm. Si që patëm, po montoja një pompë aty, ta marrë ujë me pompë, dhe hargjoj një kosisht energji, edhe të paguj dhe ujtin. Kërë që në bitë paguj dy fishin. Unë një pensionist jam. Dhe nuk e di se si, po ja deri tani kështu e kemi shtyrë si i thon. Ujti është problem. Ujti vaditës. Edhe i pishni po ashtu. Ky fshat tu është vendosur 400-500 vjet më përpara. Dhe gjyshi im për toka që kishte ujtin e paguar. I vite në orën dhe ditën dhe orën e caktuar. Marrote punë, e merrte tjetër, e tjetër, e tjetër, i ujt pishën, po zbohesh të fjalë. Vide me kështu me kanal, me vij, si i thomi ne, dhe ujti ishte ama. Tani jemi në shekull 21, ku di unë, merë këne, merë ane, apë edhe, uj vadic, po të them, ba, e për shumë videsh, për 10-15 vjetë, ka qenë një pompë aty, dhe ajo ishte me pagesë. Në energjie, pastaj edhe atë e hoqën, edhe si përfundim, uj fare. Nga ana tjetër, Pëllumbi thotë se mundësit për të siguruar ujin vaditës janë të mëdha, por të gjithë drejtuesit vendore kanë neglizhuar këtë, duke e lënë fshatin në të thatë. Banorët aty janë me sytë nga qielli çdo vit për të mbjellat e tyre. Duhet të shtojë edhe diçka. Ne për shembull jemi vendastu dhe i dim burimet ujërore ku janë. Derdhën kot. Për shembull, po të merren ujërat që vijnë nga faqja më tonë. Dhe kam njëra dhe nga liçenet dhe janë burime që derdhen kot. Për shembull zallët që themi ne, që kemi edhe tokat atje, ikën kot. Pjesa më e mirë e sifonit prek e lagjëm ata në Almete, si themi ne, e deri te kanali lart është i gatshëm. Vetëm duhen sa tubë plastike për të hedhë, sidomos edhe pa kanal ndoshta. Dhe të bëhet rregullimi me ligj. Do ketë ujë të bollshëm me shumicë. Edhe ujti fuqotës, si temi ne, nuk menaxhohet mirë, jo. Kjo lagja jonë, që quhet lagja Daute, dhe është lagja keta më të tje, prafërsisht mund të lëgarisë 200-300 banorë. Bajkalja shumë i vjetër. Kretë lagjet fillohë nga zali more, si temi ne, që kufizohet në Dragunin, e deri në qafë të Bullit, të dy anët quhen Vajkal. Qyteti Buqizës nuk ka ekzistuar. Ishte Vajkali që edhe tokat këtë ne i kemi. Nuk është tokë prodhuese, por gjithsesi, me pak punë, dhe po të ketë ujti, bëhet goxha. Në këtë fshat janë 10 hektar tokë buqësore që rrinë djerë për shkak të mungesës së ujit vaditës.